Java e fundit e janarit e njohur gjërsesh si java më mërzitshme e vitit për arsye përbësoj të njohura, si shtela që mërzitshme në gjykatat e vendit. Aty u shpërndon 3 dënime me burgim efektiv. 53 milionshi, terrorizmi e krimet e luftës. Kush, sa, qysh dhe pse u dënua? Po, Lekaj u dënua me 3 vjet e 8 muaj burgim për çështjen e 53 milionshit. Gjykatës së Prishtinës si erdhi keq ta dënoj politikonin e njohur për frazën më vije shumë keq. Publikisht në emër të popullit bie këtë akgjykim. Kundër të panderove pa Lekaj, Nebi Shatri, Esed Berisha, Besim Tahiri, konform rregullave të procedurës penale, Ganeli 364, paragrafin e, janë fajtor. Me këtë kanë kryer veprën penale në bashkëkryerje, keqpërdorimi pozitës, apo i autoritetit zyrtar nga neni 422, paragrafin e, lidhër me neni 38 të KPRK-s. Të akuzurit pa Lekaj i Shqiptar. Dënim e burg në kohëgjatje prej 3 vite e 8 muaj. Serbi Duško Arsic u dënua me 13 vjet burgim për krimet e luftës. Arsic akuzohej se duke qenë pjesë e policisë serbe dhe grupeve paramilitare, ka maltretuar fizikisht dhe psikikisht të dëmtuarin Artan Krasniqi. Dëgjojeni se çfarë kishte bërë Arsic sipas gjykatës. Pas përfundimit të shërtimeve gjyqësore, pas qëllimit dhe votimit, një zëre në emër të popullit merr këtë akgjykim. Ndaj të akuzuarit Duško Arsic me shënime personale si në shkresat e lëndës. Është fajtor sepse ekziston dyshimi i bazuar mirë se i panderi Duško Arsic në bashkëkryerje me pjesëtarët tjerë të policisë serbe dhe grupeve paramilitare të përbërë nga shumica nacionalitetit serb në periudhën e luftës në Kosovë, konkretisht prej muajit janar-qershor të vitit 1999. Fillimisht ka marrë pjesë në dëbimin dhe shpërgulljen me dhunë të qytetarëve të Prishtinës me rrethin, pastaj kanë filluar të bëjnë plaçkitje në shtëpive dhe më pas me qëllim të dëmtimit të pronës së shqiptarëve, ja kanë vënë zjarrin. Po ashtu ka marrë pjesë në kështrejtimin e civilëve shqiptar, e disa nga ata i kanë plagosur dhe vrarë. Në mes të këtyre viktimave ka marrë pjesë në ekzekutimin e viktimës, tani të ndjerit Prahim Shala. Kështu që me datën 24/1999 në fshatin Butovc, komuna e Prishtinës, në vendin e quajtur Vorrezat e Maqedonëve, sepse derisa viktima ka qenë duke hecur, e ka gjujtur me pushkë automatike dhe pasi që e kanë goditur, e kanë urdhëruar të dëmtuarin Artan Krasniqin, në atë kohë 15 vjeçar, që trupin e viktimës Brahim Shala ta mbajt ta bartë në shpinë dhe pasi i dëmtuari ka pasur lëndime të konsiderueshme fizike, pasi që paraprakisht i panderi e ka maltretuar fizikisht dhe psikikisht, ekziston dyshimi i bazuar mirë se i panderi Duško Arsic fillimisht e ka ndaluar të dëmtuarin Artan Krasniqi në atë kohë i mitur i moshës 15 vjeçare, kështu që pasi i dëmtuari është ndaluar nga i panderi Duško Arsic dhe paramilitare tjerë serb, të veshur me majica të zeza lara, pantolla ushtarake, shamin në kokë, të cilit kanë pas emblemin me kryq dhe me shkrujna SSSS, fillimisht urdhërohet që të hedhë çantën të cilën e ka pasur në shpinë, e më pastaj i panderi të dëmtuarit i vjen nga pas shpine, e godet me tytin automatikut në pjesën e poshtme në mes të shpinës, si pasoj e goditjes së marrë, i dëmtuari për një herë bie në tokë, me ftyrë në drejtim të shtëpisë së Smail Maqedoncit, më pastaj të njëjtit vazhdojnë ta maltretojnë, torturojnë dhe kështrajtojnë si në aspektin fizik, po ashtu edhe atë psiqik. Ashtu që më pas shkrepet arma automatike, si pasojë së cilës e shet të rëzuar në tokë një person, që më vonë e kupton se bëhet fjalë për tani të ndjerë Ibrahim Shala. E më pas i panderi drejtohet të dëmtuarit me fjalët, na pret ma muje bel. Vidi ovaj terorista. Për para në nënja, që pika pika, shiko këtë terrorist. Në ato momente i dëmtuari Artan, i vrenë edhe dy persona tjerë të nacionalitetit sërb të cilit i nje, e të quajtur Dragan dhe Boban Niqeq. Dhe pasi që të njëti zhvilloj një besedë me zveti, pas shpinës të ti, i dëmtuari e pytë Draganin. Pse këshi kështo? Kurse a i përgjigjet kome bre komëshia. Gdeja Amerika? Kurse Dragan Niqeq i drejtohet në gjuhën Shqipe, duke i thënë, ka pe përduar këtë terrorist, aludon në viktimën e Ibrahim Shalës, dhe shko të regoju terroristëve tjerë, se me qëfar kam ju gjithë edhe juve. Këtë i akuzurit Duško Arsic ka kry veprën penale, krime lufte kundër popullsisë civile, e gjykon.
të akuzuarin dushkarësisht me dënim burgu në kozgjate prej 13 viteve. Me 30 vjet e 6 muaj burgim janë dënuar edhe 4 të dyshuarit për sulm terrorist në Kosovë. Ardian Gjuraj u dënua me 9 vjet e 6 muaj burgim, Ergim Sylaj me 6 vjet e 6 muaj, Nureddin Skenderi me 8 vjet e 6 muaj, si dhe mentor Beloqa me 6 vjet e 6 muaj. Ata u tha se rrezikuan sigurinë e Republikës së Kosovës. Ka shpallur fajtor Ardian Gjuraj, Ergim Syla dhe mentor Beloqa për veprën penale për gatitja veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës. Të akuzuarit Ardian Gjuraj dhe Ergim Syla, gjykata i ka gjetë fajtor se në bashkëkryerje kanë kryer veprën penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Nehrudin Skenderi, gjykata e ka gjetë fajtor për veprën penale lehtësimi dhe financimi në kryen e terrorizmi, si dhe të akuzuarin mentor Velaqa, gjykata e ka gjetë fajtor për veprën penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Andaj gjykata, në bazë njëneve të lartë cekura, të akuzuarve ju shqiptar. Të akuzuarit Ardian Gjuraj për veprën penale, për gatitja veprave terroriste ose veprave kundër rendit kushtetues dhe sigurisë Republikës Kosovës, nga njëni 138 paragrafi 1 lidhë me njëni 31, të akuzuarit e gjykon me dënim unik me burgim në kozgjate prej 9 vite. Të akuzuarit Ergim Syla për veprën penale për gatitja veprave terroriste ose veprave kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës Kosovës, nga njëni 138 paragrafi 1 lidhë me njëni 31 të kodit penal Republikës Kosovës, i vërtetën të një burgimi në kozgjati për 4 vite. Për veprën penale të kryer në bashkëkryerje, mbajtja në pronësi, kontrol ose posedim të paautorizuar të armëve, nga njëni 366 paragrafi 2 lidhë me paragrafi 1 lidhë me njëni 23, të akuzuarin e gjykon me dënim burgimi në kozgjati për 6 vite e 6 muaj. Të akuzuarin Nehrudin Skenderi, gjykata e gjykon me dënim burgimi dhe dënim e gjop, duke i vërtetuar dënim burgimi në kozgjati për 8 vite e 6 muaj. Po ashtu i shqiptan edhe dënimin me gjop në shumë për 5.000 euro, të cilin obligohen që ta paguaj në afat për 15 ditësh, por jo më shumë se 3 muaj. Të akuzuarin mentor Beloqa për veprën penale për gatitja veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës Kosovës, nga njëni 138 paragrafi 1, të akuzuarit i gjykon me dënim burgimi unik me burgim në kozgjatje për 6 vite 6 muaj, në të qenë dënim të tavuaj në afat për 15 ditësh pas plus të qëshmëri së këtia gjykimi.